Letra e Apostullit Jakob, kapitulli I parë, nga vargu 19, vlezër, halleluja. Le ta shohim me vëmendje, vlezër, çfarë do të na japë Zoti nëpërmjet fjalës. Prandaj, vëllezërit e mi shumë të dashur, çdo njeri të jetë I shpejtë në të dëgjuar, I ngadalshëm në të folur dhe I ngadalshëm në zemrim. Sepse zemrimi I njeriut nuk kryen drejtësinë e Perëndisë. Prandaj hiqni çdo ndyrësi dhe mbeturim ligësie. Pranoni me butësi fjalën e mbjellë në ju, e cila mund të shpëtojë shpirtrat tuaj. Dhe bëhuni bërës të fjalës dhe jo vetëm dëgjues që gënjejnë në vetvete. Sepse nëse dikush është dëgjues I fjalës dhe jo bërës, ai I përngjan një njeriu që e shikon fytyrën e tij natyrale në një pasqyrë, ai e shikon veten dhe pastaj ikën, duke harruar menjëherë si ishte. Ndërsa ai që do të shikojë me vëmendje ligjin e përsosur, I cili është ligji I lirisë dhe ngulmon në të, duke mos qenë një dëgjues arraq, por një bërës I veprës, ai do të jetë I lumtur në veprimtarinë e vet. Nëse ndokush nga ju mendon se është fetar dhe nuk I vë fre gjuhës së vet, sigurisht ai e mashtron zemrën e vet. Feja e këtij është e kotë. Feja e pastër dhe e panjollë përpara Perëndisë dhe Atit është kjo: të vizitosh jetimët dhe të vejat në pikëllimet e tyre dhe të ruash veten të pastër nga bota. Amin. E falenderojmë Zotin, motra vëllezër, halleluja, për fjalën që Zoti na jep. Fjala I drejtohet kishës motra vëllezër, që Zoti ka bërë hir në të gjithët, që Zoti na ka zgjedhur të gjithëve, na ka dhënë nga fryma e Tij dhe na mëson, vëllezër, halleluja, se si duhet të ecë kisha. Kisha është zgjedhur një popull I Perëndisë. Kisha është zgjedhur nga Perëndia, ka marrë nga fryma e Perëndisë, sepse Zoti tha do t'ju jap nga fryma ime, dhe fryma e Perëndisë e bën këtë vepër në çdo njeri. Pa frymën e Perëndisë ne nuk mund të bëjmë dot asgjë. Prandaj është shumë e domosdoshme, vëllezër, halleluja, që njeriu të ecë sipas frymës që Zoti I ka dhënë. Frymës Zoti do t'ju jap nga fryma ime. Dhe nëse një bashkësi ka një frymë, motra dhe vëllezër, halleluja, që është fryma e Perëndisë, ata janë një mendje, sepse u ndiqen nga fryma e Perëndisë. Po ta shikojmë në kishën e parë, lavdia e Emrit të Shenjtë, fjala na mëson dhe thot ata ishin një mendje të vetme, të gjithë bashkë, dhe nuk ishin pak.
3.000 veta u shpëtuan me predikimin e parë nga Apostull Pjetri. Dhe thotë, ishin një mendje të gjithë së bashku, këmbëngulnin në zbatimin e mësimit të apostujve, në bashkësi me njëri tjetrin, në lutje dhe në thyrjen e bukës. Kjo ishte kisha e parë, motra, aleluja, falenderojmë Zotin. Udhëhiqeshin nga fryma e Perëndisë. Fryma e Perëndisë e bënte këtë popull në sytë të gjithë njerëzve që i rrethonin të veçantë. Pse? Sepse paqja e Zotit ishte midis tyre. Ata kishin paqe me njëri tjetrin, Zoti vepronte në ta dhe bënte mrekulli dhe njerëzit që i dëgjonin, i shikonin, motra dhe vëllezër, aleluja, mrekulloheshin dhe i jepnin lavdi Perëndisë. Janë gjëra që po t'i shikojmë me vëmendje, vëllezër, aleluja, karakteristikat e kishës ku fryma e Perëndisë vepronte, shohim se çfarë vepër bënte fryma e shenjtë në ta. Dhe e para që bie në sy është uniteti, motra dhe vëllezër, aleluja. Një mendje. Dhe Jakobi, motra dhe vëllezër, aleluja, na drejtohet ne të gjithëve. Prandaj vëllezërit e mi shumë të dashur, çdo njeri të jetë i shpejtë në të dëgjuar. Është shumë e rëndësishme që njeriu të jetë i shpejtë në të dëgjuar, i vëmendshëm në fjalën e Perëndisë. Çfarë po flet Zoti? I shpejtë në të dëgjuar, të mos bjerë asnjë gjë për tokë nga fjala e Perëndisë. Por çdo gjë, motra dhe vëllezër, aleluja, të bjerë në zemrën e tij. E falenderojmë Perëndimin. I ngadalshëm në të folur dhe i ngadalshëm në zemrim. I shpejtë në të dëgjuar të fjalës të Perëndisë, i ngadalshëm në të folur, thotë motra dhe vëllezër, aleluja. Shpeshherë ndodh që ne nuk arrim të kuptojmë çfarë do të thotë i ngadalshëm në të folur. Diku fjala e Perëndisë na thotë, mos u bëni mësues të njëri tjetrit. Këtu Jakobi na thotë i ngadalshëm në të folur, të mos nxjerrësh ti rezultate nga ato që sheh. Sepse nuk arrin dot askush, motra dhe vëllezër, aleluja, të kuptojë çfarë po vepron Zoti në zemrën e çdo njeri. Dhe ne, pa e kuptuar, bëhemi gjykatës të njëri tjetrit. Prandaj Zoti thotë, mirë është ai që i vëfre gojës. Ai është i përsosur, motra dhe vëllezër, aleluja. Sepse ti të komandoje veten e vet. Kur ne i vëmë fre gojës. I ngadalshëm në zemrim. Sepse zemrimi, thot më poshtë fjala e Perëndisë, nuk kryen vullnetin e Perëndisë. Nuk duhet të ketë, motra dhe vëllezër, zemrim me njëri tjetrin. Në të gjithë ata që Zoti i ka thirrur. Kush je ti që gjykon tjetrin dhe zemërohesh? Nëse kam frymën e Perëndisë, njeriu nuk do të zemërohet, motra dhe vëllezër, aleluja. Pse nuk do të zemërohet? Sepse gjithçka ju bë Zotit tonë Jezus Krisht. Dhe nëse do kishte zemërim, motra dhe vëllezër, aleluja, ne nuk do ishim të shpëtuar sot. Por sepse ishte i mbushur plot në dashuri, na falte, motra dhe vëllezër, dhe nuk zemëroi me sjelljen tonë. Me gjërat tona e ishim në mëkat dhe ai i thoshte fali, o atë, sepse nuk dim ç'bëjmë. Dhe për ne po kryqëzohej në kryq të Golgotës. E falenderojmë Perëndimin. Dhe ne na mëson
të kemi të njëjtën frymë me Zotin tonë, jo të zemrohemi, motra dhe vlezër, aleluja. Sepse zemërimi i njeriut nuk kryen drejtësinë e Perëndisë. Njeriu nuk duhet të zemrohet për asnjë gjë, motra dhe vlezër. Sepse ndodh shpeshherë ne zemrohemi me njëri tjetrin duke i dhënë të drejtë vetes. Po kisha të drejtë që të zemrohesha. Mundej ta duronje dot atë që më ndodhi, atë që më foli, atë që bëri, atë që më tha, e shumë gjëra ndodhin në ne, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe të gjitha gjërat që ndodhin në ne janë për të parë secili veten e vet. Dhe e shikojmë në ato gjëra që lejon Zoti të ndodhin rreth nesh për ta kontrolluar veten time ku jam. E shoh veten time në një pasqyrë. Ose e shoh veten time përpara një provimi. Që unë kam vite që kam studiuar, që unë kam vite që mësoj, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe kur dal përpara për të dhënë provimin, çfarë kam mësuar, bie. Dhe Zoti më thot kujdes, i ngadalshëm në zemrim. Prandaj, hiqni çdo ndyrësi dhe mbeturin ligësie. Pranoni me butësi fjalën e mbjellni ju. Hiqni çdo mbeturinë, ligësi. Nuk ka, motra dhe vlezër, një krishter që mund të ketë edhe të tilla gjëra dhe është një krijesë e qiellore. Nuk mundet, motra dhe vlezër, aleluja. Prandaj fjala e Perëndisë është pasqyra ku ne shohim veten vazhdimisht. Që e kontrolloj si jam, dhe nëse unë shkoj në një pasqyrë dhe e shikoj veten diku, motra dhe vlezër, të nxirë, do të thotë të dalë kështu si jam i nxirë për jashta? A nuk do të shkoj të rregullohem, motra dhe vlezër, që të mos duket kjo shenjë në mua? Fjala e Perëndisë që Zoti na jep është pikërisht pasqyra e këtij njeriu të rilindur, i këtij njeriu të brendshëm frymëror, që e sheh veten e tij në këtë pasqyrë, në fjalën e Perëndisë. Dhe thotë, ju të gjithë, thotë motra, hiqni çdo ndyrësi, mbeturinë ligësie, pranojeni me butësi fjalën e mbjellni ju, thotë. Fjala që është mbjellni ju, pranojeni, thotë, në jetën tuaj, që të sjell vepër fjala e Perëndisë. Ata ishin këmbëngulës në zbatimin e fjalës të Perëndisë, motra dhe vlezër. Dhe ne fjalën që lexojmë të këmbëngulim që të jetë udhë rrëfyes për ne, motra dhe vlezër. Të na udhëheqë ne fjala e Perëndisë. Të mos dalë të devijoj nga fjala e Perëndisë, vlezër, aleluja. Sepse është pikërisht pasqyra që unë shoh veten time. Është pikërisht rruga që unë si krishter duhet të ndjek. Çfarë të bëjmë? Ndiq fjalën e Perëndisë, vllai im, aleluja. Kjo është rruga që do të shpirë në jetë të përjetshme. Nuk ka rrugë tjetër, vlezër, aleluja. Nuk ka rrugë të mesme të zgjedhim. Një është rruga, të pranojmë flijimin e Perëndisë, Zotin tonë Jezus Krishtin, në jetën tonë dhe të vëmë në praktikë fjalën e Perëndisë. Ai që më do mua, të vërë në praktikë, thot Zoti, fjalën e Perëndisë. Kur ne vëmë në praktikë fjalën e Perëndisë, tregojmë dashurinë që kam për Perëndinë. Nuk tregojmë, motra dhe vlezër, aleluja, sa i ditur jam unë. Jo, por dashurinë që unë kam për Perëndinë, thot, ai njeri të vërë në praktikë fjalën. Ai më do mua, thot Zoti. Dhe fjala e Perëndisë na mëson si duhet të jetë një i krishter. E cila mund të shpëtojë shpirtrat tuaj. Kush mund të shpëtojë shpirtrat tonë, motra dhe vlezër, aleluja? Fjala e mbjellni ju, thotë. Ajo do t'ju shpëtojë shpirtrat tuaj. Asnjë gjë tjetër, thotë, motra dhe vlezër, aleluja. Vetëm fjala e Perëndisë, i bindur në fjalën e Perëndisë.
Në asnjë lloj gjëje tjetër. Po unë kam bërë këtë, nuk kam nevojë, thot Zoti, motra dhe vëllezër, për flijimet e tua. Unë kam nevojë për bindjen tënde. I bindesh fjalës të Perëndisë dhe ecën sipas fjalës të Perëndisë. Dhe thot, mbajeni shënim, vëllezër, aleluja, vargu 22. Është mësimi që Zoti do të na japë. Dhe bëuni bërës të fjalës, dhe jo vetëm dëgjues që gënjejnë veten. Dhe bëuni bërës të fjalës, që do të thotë atë që ka thamë më përpara, vereni në praktikë fjalën e Perëndisë. Jo vetëm dëgjues, dhe dalim për jashta dhe nuk vëm asnjë gjë në praktikë, motra dhe vëllezër, nga ajo çka dëgjuam. Bëni bërës të fjalës, do të thënë zbatues të fjalës së Perëndisë. Sepse do të gënjejmë veten nëse jemi vetëm dëgjues. Gënjejmë veten dhe mendojmë, motra dhe vëllezër, se jemi në rregull. Se unë kam vajtur në kishë dhe nuk kam munguar, sepse unë jam i rregullt në kishë. Dhe fjalën e Perëndisë nuk e vëmë në praktikë. Atëre nuk vlejnë të gjitha këto flijime, thotë Zoti, nëse ne nuk jemi bërës të fjalës të Perëndisë. Sepse nëse dikush është dëgjues i fjalës dhe jo bërës, i përngjan një njeriu që e shikon fytyrën e tij natyrale në një pasqyrë. Ai e shikon veten dhe pastaj ikën duke harruar menjëherë si ishte. Ndërsa ai që do të shikojë me vëmendje ligjin e përsosur, ai që e shikon me vëmendje ligjin e përsosur që është fjala e Perëndisë, vëllezër, aleluja, shikoni, i cili është ligji i lirisë. Fjala na bën të lirë, vëllezër, aleluja. Fryma na jep forcë për ta vënë në praktikë fjalën e Perëndisë. Tani ditës gjatë, motra dhe vëllezër, aleluja, më përpara e dinja se cila ishte e mira dhe e keqja, dhe bënja të keqen, sepse nuk mundesha, motra dhe vëllezër. Zoti na çliroi nga prangat, na dha fuqi, frymën e shenjtë, që ne të kemi forcë tani të zgjedhim si dua të ecë, si duhet të më drejtojë gjithçka, motra dhe vëllezër, lavdi e emrit të shenjtë. Ai e shikon veten dhe pastaj ikën duke harruar menjëherë si ishte. Ndërsa ai që do të shikojë me vëmendje ligjin e përsosur, i cili është ligji i lirisë, dhe ngulmon në të, në ligjin, në fjalën e Perëndisë. Këmëngull që ta verë në praktikë, motra dhe vëllezër, aleluja. Shpeshherë shkojmë në lutje, po lutja nuk është thjesht një veprim, motra dhe vëllezër, fizik, që do shkoj në lutje, do marrë në mandilin tim, do ulem në gjunje, do ri një orë atje dhe do ik. Nuk është kjo lutja që kërkon Perëndia. Lutja përpara Perëndisë është t'i shpije Zotit tim dobësitë që ka. Zot, në këtë pjesë që lexova në fjalën e Perëndisë, kam probleme. Nuk arrit dot, Zot, që ta pej fjalën e Perëndisë. Dua ndihmën tënde, Zot, haleluja, dhe komunikoj me Zotin, dhe flas me Zotin për dobësitë që unë ka. Dhe nëse unë e hap zemrën përpara Perëndisë, Zoti vjen dhe thot, po biri im, unë jam me ty. E falenderojmë Perëndin. Kur zemra jonë apet, motra dhe vëllezër, Zoti vepron në një zemër që apet. Vetëm atëherë Zoti, motra dhe vëllezër, mund të bëjë vepër në çdo njeri. Nuk është se, siç thash në fillim, shkova u ula atje, ndenja ulur një orë apo 2 orë dhe ika. Nuk është kjo, motra dhe vëllezër. Nuk është koha se sa unë do qëndroj në lutje, motra dhe vëllezër. Nuk është motra se sa unë kapitull kam lexuar.
Nuk është kjo, motra dhe vlezër, që kërkon Zoti. Zoti thot, eja të punë, ma jep zemrën tënde. Dhe në zemrë, motra dhe vlezër, ka probleme njeriu. Që këtë zemrë Zoti ta ndërtoje, ta pastroje, nga çdo gjë, dhe pastaj ta vendosë, e falenderojmë Perëndimin. Këtë vepër duhet të bëjë Zoti dhe bën Zoti kur ne shkojmë dhe i japim zemrën Zotit. E pastron nga të gjitha gjërat dhe thot tani po, thot tani jem i imi, më përket mua. Ngulmon me të thot, duke mos qenë një dëgjues araq, por një bërës i veprës, ai do t'i jetë i lumtur në veprimtarinë e vetë. Ai që shkon në Zoti, jep zemrën, motra dhe vlezër, sepse do të vërë në praktike fjalën e Perëndisë, Zoti do ta bëjë një gjë të tillë. Unë shkoj i dorëzohem Zotit dhe Zoti është ai që do ta bëjë këtë vepër. Ju s'mu të bëni do ta zgjatot Zoti pa mua. Atëherë unë shkoj i dorëzohem Zotit dhe Zoti merr gjithçka përsipër në jetën time. Dhe ai njeri thot, është i lumtur në veprimtarinë e tij. Pse? Sepse e shikon që fuqia e Perëndisë është në të, dora e Zotit është në të dhe vepron në jetën e tij, në familjen e tij dhe kudo motra dhe vlezër. Është i lumtur thotë në gjithë veprimtarinë e tij ai njeri që i jep motra dhe vlezër, aleluja, prioritet fjalës së Perëndisë. Në qoftë se ndokush nga ju mendon se është fetar dhe nuk i vë fre gjuhës së vet, sigurisht ai e mashtron zemrën e vet. Feja e këtij njeriu është e kotë. Çfarë na thot fjala e Perëndisë, vëllezër? Në qoftë se ndokush nga ju mendon se është fetar, do të thënë beson në Zot, është besimtar, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe nuk i vë fre gjuhës vetë, por që vjen, motra dhe vlezër, a i flet. A i thotë gënjen zemrën e ti, mashtron vetë vetën, thotë motra dhe vlezër, aleluja. A i mendon se është fetar, thotë. A i mendon se beson në Zot dhe ka të drejtë. Por, motra dhe vlezër, fjala na thot mashtron zemrën e vetë. Feja e këtij njeriu është e kotë. Zoti kërkon jo fjalën, motra dhe vlezër, aleluja, por vepra që të bëjnë, të tregojnë dashurinë që unë kam për Perëndimin. Dhe cila është vepra? Feja e pastër dhe e panjollë përpara Perëndisë dhe ati të shkjo. Të vizitosh jetimet, ti përkushtohesh, motra dhe vlezër, aleluja, një njeriu në nevojë, një njeriu që ka nevojë, të jetosh me te, me allin që ka, me vështirësinë që kalon, ti gjendesh pranë një njeriu që është në nevojë. Kjo është feja që Zoti kërkon nga ne, motra dhe vlezër. Ky është besimi që unë besoj në Zot. Për çfarë, motra dhe vlezër, aleluja? Kur unë nuk i gjendem pranë një njeriu që është në nevojë, a nuk na sjell Zoti mësimin, motra dhe vlezër, të Samaritanit të mirë, që ne të kuptojmë se çfarë është, motra dhe vlezër, i krishteri, i rilindur. Ka një zemër, thotë, të mbushur plot me dëmshuri. Pa dëmshuri brenda në zemrën e një njeriu, nuk mund të bëhet vepra e Zotit, vlezër, aleluja. Një prift, thotë, po kalonte afër tij, thotë, i atij njeriu që kishte nevojë, që ishte përgjatë rrugës i rrallur, motra dhe vlezëra, i zhveshur, gati për të vdekur. Dhe prifti do shkonte të predikonte, motra dhe vlezër, në kishë fjalën e Perëndisë. Dhe ky njeri nuk mori atë që deshte. Ç'vlerë ka fjala e Perëndisë, motra dhe vlezër, nëse unë këtij njeriu që ka nevojë nuk i gjendem pranë? Fjalët, motra dhe vlezër, aleluja, do të më ndërtojnë. Zoti do të shohë çfarë kanë vepruar në mua të gjitha ato gjëra që kam mësuar.
të vizitosh jetimet dhe të vejat në pikëllimet e tyre. E ve, motra dhe vlezër, është njeriu që nuk ka askënd, motra dhe vlezër, aleluja, që ti qëndroj pranë. Që nuk ka njeri, motra dhe vlezër, aleluja, dhe feja e ati njeriu, thot, është të vizitoje njeriu që ka nevoje. E falenderojmë Perëndin. Kjo është feja, mësimi që ne marrim vazhdimisht, motra dhe vlezër, në përmjet fjalës të Perëndis. Që të bëhemi njerëz të tillë të zellshëm për të bërë vepra të mira, motra dhe vlezër, aleluja. Jo për të na bërë, për të bërë ne vepra të mira, vlezër, e falenderojmë Zotin. Nuk më asgjë ne, Zotit, motra dhe vlezër. Erdhi ai, bëri një vepër të madhe, shpëtimi për ne të gjithë. Kështu dhe ju, thotë, motra dhe vlezër, aleluja. Në këtë rrugë që Zoti na thirri, jemi thirrur për të qenë dritë në këtë botë, që njerëzit të shohin këtë dritë, që njerëzit i japin lavdi Perëndisë, vlezër, aleluja. Ka njerëz të tillë. Dhe në fillimet e besimit tonë, motra dhe vlezër, aleluja, këti që mendojmë, ka njerëz të tillë. Dhe Zoti na shpuri në njerëz të rilindur, pa më dashurinë e tyre ishte e pamundur që ta konceptonim ne, si mund të ketë një dashuri të tillë, thoshim ne, por ajo ishte dashuria e Perëndisë. Që ne pamë në vlezërit tanë, pamë Zotin në ta, motra dhe vlezër, se si kishte vepruar. Dhe vërtet për një njeri është e pamundur një gjë e tillë, që ta shohë në botë, por në të zgjedhurit e Perëndisë duhet të shohë vetëm këtë dashuri që Perëndia ju ka dhënë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe kjo dashuri na bëri për vete, na fitoi zemrat tona, motra dhe vlezër. Kjo dashuri që do të kemi me njëri tjetrin, kjo dashuri që është nga Perëndia, duke e falur njëri tjetrin, motra dhe vlezër, dhe duke e çmuar njëri tjetrin më shumë se veten, kjo dashuri do të bëjë që kushdo që të hyjë të mrekullohet. Dhe të thotë, nuk ka mundësi një dashuri e tillë. Nuk ka mundësi të ketë një shkuarje të tillë me njëri tjetrin. Si një trup i vetëm, thotë Zoti, është kisha e Perëndisë. Si gjymtyrë të njëri tjetrit, duke e ndihmuar njëri tjetrin, motra dhe vlezër. Sepse jemi gjymtyrë që ndihmojmë në të njëjtin trup. Dhe është trupi i Krishtit, çdo njeri prej nesh. Është shumë e rëndësishme ta shohim çdo thotë gjymtyrë e Krishtit, e trupit të Krishtit. Gjymtyrë, motra dhe vlezër, aleluja, është emri i madh i trupit të Krishtit. Dhe përgjegjësia ime është si e kryej unë detyrën time si gjymtyrë në këtë trup, motra dhe vlezër, aleluja, që Zoti më ka sjellë. Nuk e zgjodhëm ne njëri tjetrin, Zoti na mblodhi të gjithëve ashtu sipas nevojës që kishte trupi dhe na buri secilit dhunti. Secili të shërbejmë, motra dhe vlezër, aleluja, për njëri tjetrin na buri. Kështu duhet të funksionojë e gjithë bashkësia, vlezër, aleluja. Atëherë do të shohim që Zoti do t'i shtojë kishës të shpëtuarit, motra dhe vlezër. Dhe ta ruash veten të pastër nga bota. Kjo është feja, motra dhe vlezër, aleluja, e panjohur. Ta ruash veten të pastër nga bota, që do të thotë të mos njollosesh me gjërat e botës. Dhe e njollosura nuk është thjesht vetëm, motra dhe vlezër, aleluja, të bëjë gjërat e tyre, por ta ruaj veten të pastër, të shkëputur nga bota. Sepse kur shkëputesh, motra dhe vlezër, nga bota, shikon drejt qiellit, shikon gjëra të tjera. Ju jeni qytetarë qiellor, thotë Zoti, nuk i përkisni me kësaj bote, me dëshirat që ka. Do të kalojë, thotë, motra dhe vlezër, kjo botë. Por ai që qëndron në fjalën time ka jetë të përjetshme, nuk do të humbas kurrë, por do të qëndrojë përjetësisht. Kjo është zgjedhja për të cilën Zoti erdhi u flijua.